Presidenti i dashur Bayram Begaj është akuzuar pikërisht nga gazmen të bardhja sepse punoka doktor pas pune. Nuk e di ka thyrë ligjin apo jo, sepse nuk jam jurist, le të shprehet gjykata kushtetuese. Por, kur Ilir Metaj shiste dekorata dhe bënte lek, Baromi shkret çfarë do bëj? Ja ka marrë Edi Rama të gjitha. E ka vënë aty dhe i thot, pusho, mbyllë gojën, qesh, ngriu, si urdhon, ulu, ngriu, shkruaj, fol, si urdhon, ulu, ngriu. Të paktën misionin human që ka, pse e bën pas pune, se i çfarë pune ka president të bëj? Shëron njerëz, ato pak shqiptarë që kanë mbetur, të paktën edhe dora e qeverisë, edhe dora e shëndetësisë. Kështu që të shkuara pacientëve të Baromit, ne pacientët e rrjeteve sociale le të ngushëllohemi me trafikun e radhës të lajmeve që prodhon pikërisht qeveria më e korruptuar e Europës dhe Shqipërisë.